Avokat familja Xhani tha se Martini nuk u vra nga TikToku, por nga papërgjegjësia e institucioneve. Në planin ligjor, ku fillon përgjegjësia e shtetit, te shkolla, te mekanizmat e sigurisë, te reagimi mjekësor apo tek gjitha bashkë? Nëse do t'i referohemi rastit konkret, mund të themi që problemi fillon që tek shkolla, tek detyrimet që ka pasur institucioni arsimor që në momentin ku ka filluar problemi dhe zënka midis dy të rinjve. Dhe ne kemi parë që ka heshtur dhe nuk ka komunikuar në asnjë moment me prindërit e dy të rinjve institucioni arsimor. Më pas kalojmë me nivelet më të larta të drejtimit të institucioneve arsimore. Shohim ZVA-n, ne nuk kemi parë në asnjë moment që të kishte një lloj nisme për të hetuar se çfarë ka ndodhur në atë shkollë për sa i përket të shkeljeve të ligjeve nga ana, abuzimeve nga ana e drejtuesës së atij institucioni. Gjithashtu nuk kemi parë qoftë edhe një nismë nga Ministria e Arsimit, si Ministria përgjegjëse për linjën e arsimit, për të ndërmarrë dhe ajo një veprim konkret, edhe pse ka pasur reagime të qytetarëve dhe reagime edhe nga prindërit e të ndjerit Martinit përpara Ministrisë së Arsimit, ne kemi parë që ka pasur vetëm një heshtje, nuk ka pasur asnjë moment të mbarje përgjegjësie, qoftë në nivel institucioni arsimor të drejtë për drejtë, po qoftë edhe në nivel politik, siç mund të ishte Ministria e Arsimit në rastin konkret. Pra që do të thotë, ne kemi parë që mos funksionimi së pari është nga institucionet arsimore. Më pas kemi të bëjmë me institucionet e mbrojtjes dhe sigurisë publike dhe ne dim shumë mirë që para disa vitesh pati një nismë për sa i përket të ruajtjes apo të sigurisë fizike të shkollave. Dhe zgjati vetëm disa muaj, më pas ne nuk pam që të kishte punonjës apo efektiv të policisë së shtetit pranë institucioneve arsimore për të qenë aty për të parandaluar ngjarje dhe raste të tilla. Do të thotë që nuk ishin aty ku ndodhi rasti në shkollën Fanoli, nuk ishte aty as institucioni arsimor, pas policia, kur ndodhi rasti sërish në qytetin e Durrësit, kur ndodhi rasti sërish në qytetin e Shkodrës dhe ku ka ndodhur në raste të tjera.